përgjëm, të përgjëm ata që i jetë. Shua për të poshtë, shua të poshtë. Shua të poshtë. Thank you.
telefon. Care nu e? Ta di ku më jetë, nëmëse kanë mjetë, të qovë ati për gjohë. A i me kje i goni. Që gjithë me kitan veç ishime të matuari unala dje e përgjuava u ka e kalli unis kur e fkjava kraje në kërgun një trak e në gjeni kam jetë matëm e në gjeni ju matëm.
te prinsi în pacă tu, ei. Te prinsi în tu, să șam cadavale. E puă, și de-a veni. Șoale. Mechi goare. Un alea ta vârgiu e a ta, un alea șoi n-a se echina ca mea ară. Thank you.
Ce ai general, fă automat mera de buine. Hai, frate. Haide, ma, stop, pe rouă. O să ne se ne se duni, ma cu la ia stobus. Să nu ca via, nu cu pec în gumia. Cine e ca de ia țiune, mșa, haide, ma. Лёчки ёте! Лёчки ёте! Лёчки яме! Лёчки яме! Эй, а то! Ай, мэки гони, кам я пуваш мэ дзенни! Шом кадау алевэн, сэди юшим кематуари! Эй, кто ина мэ группа не мазэ? Чемпиони! Mușa veni cu altă în șuă! Bine! Până în drumul ta! Ce? Ca! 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 E, așa n-așa vă mă să rămâi mă rând căci! Să mă bănă în stău! Da! E de o hești! Să mă bănă rând! Hai și-o, mă, tine! Hai și-o! Asta e o dată? Da. A doua lá, escuro. Toma. Ai, de.
A shkojmë se të na ikin atë. Hajde. A shese në kinis ki nuk nuhen, veç a i riskiron tipish. Po to tope, i shoma të shikin. Toten, toten, se nuk o puna se sa shë rizikon. Po, vinja mirë në temër më herë. Mos u gjutë shtë ajin. Kada, kada. Yes, he's right.
ve? Da, da, da. Qes more ditakt? Ha? Qes more ditakt? Ditakt.
cada se sion aici. Sion la sion. Să Vei të di, gjithova. Ka pjesh këtë vërë është. A, një dhe? Shkof, e një. Ma të gjumon, ma. Gjion, e një gjumon. Po, njesër e gjumon, duke ta. Kjo dhe ba. Lero e njesër, ma. Po, të është. E në zefi shkëm butoni. Po. Qime, e të zirë. Po më zile anë më thonë, pëse unë të lirovë o dhe? Dhe hipi unë ata. Gjifollëm bë? Piti jo shumë i ranë, së në qitë. Shëm, shëm. Ajde, ajde, Gjorgji, afro. Uqi. Ajde. Ej, veç gaz do kina në shqim, do që tërse. Veç gaz, mu të daj, e përdejnë të komunikim. Ajde. Pushe.
jam kërkoni. Thank you.
ato ku njani sa me? Ku e dika jam. Ala ku njani sa? Shkam në A s'ni matën ullmi? Qa se këtëro? Po Quando nei foto Amati Vai